çfarë mendimi keni për atë rast? Jeni vetë gjyshe? Unë them janë vetë gjyshe dhe duhet marrin masa. Jo vetëm aq ato të lënë nga puna, po edhe me dënu. Kaq kanë për të thënë. Po përsa i përket marrëdhënies tuaj me mbesa dhe niprit. Çfarë kanë thënë kur e kanë parë atë video? Kanë marrë në telefon? Janë të vegjël, kështu që janë vegjël, nuk kuptojnë nuk vajnë, kështu që. Pra mesazhi juaj është duhet patjetër të merren masa. Merren masa të rrepta. Se mirë që e dhunonin, po edhe qeshin edhe talleshin, kështu që. Ja, për këtë do të pyes, po vajzat e tjera, infermieret e tjera që kanë xhiruar dhe kanë qeshur. Si e mendoni? Shumë gabim edhe ato. S'duhet ta kishin për krah atë zonjën që se s'është për t'i thonë zonjë që e rrinin që. Kaq kisha për thonë. Faleminderit. Ju pafshin çon.